Dy persona humbën jetën në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë në aksin Lezhë-Shkodër si pasojë një aksidenti. Rreth orës 5 të mëngjesit, një makinë Fiat goditi nga pas ka relin e 20-tori në vendin e quajtur kryqëzimi i Kallmetit, duke bërë që të dy automjetet të përfundojnë jashtë rruge, totalisht të shkatëruara. Nga përplasja e fortë, humbi jetën drejtuesi autoveturës Prend Marku, 56 vjeç, si dhe 54 vjeçari pasagjer në këtë makinë, Martin Gjoka. Të dy ata ndërruan jetë në spital. Ndërkohë, pak orë më vonë, dy automjete të tjera u përplasën këtë radhë në Ishull Shëngjin, por fatmirësisht pa pasoja në njerëz. Përplasja automjeteve la pas dëme materiale dhe shkaktoi një radhë të gjatë automjetesh.